unë, duke qenë se jam, ende i ri, jam shumë i ndjeshëm dhe jam shumë empatik ndaj familjeve të reja, dhe ndaj çifteve të reja dhe ndaj familjeve të reja, dhe një nga premtimet të cilat unë kam diskutuar me, me skuadrën, po edhe me, edhe me kryetarin në detyrë dhe kryetarin e arshëm Erion Veljej, është fakti se si neve mund të shtojmë, ose si mund të mbajmë familjet e reja që të kenë një jetesë më të lehtë në Tiranë. Dhe propozimi është në 4 vitet e ardhshme, dhe po e them shumë qartë të gjën, do të jenë janë të parashikuara 250.000 metra katror ndërtim, çka do thotë 2500 banesa mesatarisht nga 100 metra katror. Jo mesatarisht, po 100 metra katror. Pra disa mund të jenë më të vogla, disa mund të jenë më të vogla, dhe këto do të përfitojnë nga çiftet e reja. Në bazë të ardhurave që atyre kanë, pra çdo të gjitha çiftet e reja të cilat kanë të ardhur, të cilat gjykohen që kanë nevojë për të ndihmuar, pra ose nëpërmjet kredive të buta ose nëpërmjet qerave, qerave të buta, këtyre do të shpërndahen të gjithë çiftet e reja dhe ndërtesa nuk do jenë të fokusuara në një, pra gentrifikimi i famshëm që flasim, nuk do të jenë të fokusuara në një zonë të caktuar, por do të jenë të shpërndarë në të gjithë Tiranën. Dhe kjo do të jetë një nga përparësit. Çfarë kriteresh janë këto? Kriteret janë të ardhurat, e tua personale. Tardurat e çiftit personal. Nëse një çift tani se normale, nëse një çift bashk bën një rrog, të dy broga të dyve bashk bën një rrog e cila shkon, po them, më shumë se 300.000 lek të reja në mujore, kjo pra ty nuk të kualifikon për të qenë subsidizer ose mbështetës nga ana e bashkisë për këtë gjë. Ama nëse ti je një çift i cili je një çift i ri dhe do ndërtosh një familje, punoni ku diun, po them të dy në bank, në kasën e bankës, që janë rroga besoj diku ke 80-90.000 lek për person dhe të dy bashkojnë ke 180.000 lek të reja, atëherë patjetër dhe ti do të zgjerosh familjen tënde me një me një fëmijë, patjetër që do jesh në skemën prioritare të bashkisë për të përfituar nga ky grant. Dhe kjo është mënyra sepse këto janë çifte të cilat neve duhet kujdesemi, sidomos në këtë fazë të parë të jetës së tyre, sepse janë njerëz të cilët japin më shumë kontribut në qytet dhe japin më shumë input në qytet.